Shumë kur dalish në komunikacion, rregullat e komunikacionit ka mos shkruajn edhe tek ne stop, ose radikalet më të mëdhej do të ishin sot programerat. Ai ke pas të shkruajn hard disk, Windows, mouse, domthon, këto janë rregullat e standardeve. Edhe nuk është e çuditshme. Dietari më i madh që ka qëndruar vitet e fundit në botën islame, kur po flasim, nuk po flasim për botën arabe, për botën islame, ka qenë Sheikh Nasruddin Albani, ka qenë shqiptar. Mirë po edhe shqiptari kur ka marrë tekbir, Allahu Akbar, e ka kuptua kinezi, e ka kuptua japonezi, e ka kuptua bombakje dhe sërbi, e ka kuptua edhe shqiptari, dhe neve jemi umet, e umeti përbohet nga muslimanët, dhe muslimanët thot Zoti plot fuqishëm Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, ja ju e nës, inna khalaknakum min dhekari wa untha, wa gjalekum shuben wa kabajle, li ta arefu inna kremerekum, inna Allahet ka kum, inna Allah alimun habir. O ju njerës, unë ju kriova prej një babe dhe prej një nane, ju bona popuj e fise që të njihni ndërmet vete, e mëj miri të Zotë është ai cili është mëj devoqmi dhe mëve për miri. Për këtë arsye, edhe neve sot nuk matemi me pun të kota, nuk matemi me fjalë, neve matemi me vepra. Baca Pajazit, unë e pekuptoj dashnin dhe jadheut që e ka, nuk mundet me thonë pse une ose Baca Pajazit kemi kalune për periuda ndryshme, Baca Pajazit ma shume, une pak ma pak, se e majri, generatës të akoj majri dhe po më vjen keq që i ka kalu këto periuda, po pja thom që nëse vdekja nuk merë dje që të ka bo matë fort, po mos e keq përdor nëse Zotit ta ka dhonë një mundësi që ti me jetuën këtë jetë edhe i ke bo 60 vite, e ki e mundësin me madhënu e Zotin, me lut Zotin ti edhe ata të tjere, të cilët edhe të kanë bojkotua, edhe të cilët kanë dalë në për internete, kanë folë, na nuk i takojmë kësa iniciative e tjere, ose kanë dalur, kanë posë që jenë distansu. Mu, personalisht, unë kanë ardhë, para kur kanë marrë vesh që jenë mysafir këtu, unë kanë ardhë shumë informacionit të kësaj natyre. Gjësesi, unë mendoj që Baca Pajazit dhe shumë vlëzër, si vlëzër tonë që i kemi gjithandej, tu dasht me puthat dhe unë kanë kashua. Adish kur e merr një bebe në dorë, edhe kur e merr me puth, edhe e kashon. Ajo nuk e njeh dhimbtën, ajo mendon se ti pishka. Jezu kam i bosh edhe huxha, themi tek pyetja, po vetëm të lutem ta bitisi, pe di që ki e shumë për me mpyt, dhe pa limite kumlon me mpyt, nuk ka problem. Edhe ndonjëherë edhe atdheun, tu dash me puth i bosh i shkaktosh dhon. Tu dash me dash shumë i shkaktosh dhon. E gjithë natyra është që neve si musliman, Baca Pajazit, në 2011, në kërë kemi regjistru popullësin, ambasada e Zvicrës e ka regjistru popullësin, dhe unë e kom qenë pjesë e regjistrimit popullësis. Dëgjon, vetëm pak, lutëm. Në 2011, kërë kemi bërë regjistrimin e popullësis, ju që keni njësë këtë iniciativë, na në 2011 në kemi njësë këtë iniciativë, edhe aty na ka qenë e lirshme, mu deklarua, po don me qenë i krishter, po don me qenë i pafe, po don me qenë, qka po don me qenë hiq. Dhe kjo ka vazhdua, dhe fatmirësisht, ambasada Zvicrës dhe shteti Zvicran janë aq korrekt, sa që unë e kumë mundua që ku nuk kanë manipulua këto statistika, dhe nuk i kanë manipulua, dhe pa uzurpim, pa dhunën e turqve, pa dhunën e osmanlive, pa dhunën e kreta tune që i kemi imaginar në kokën tonë, kanë deklarua që neve jemi 97% musliman. A jemi praktikon, dikush me shahadet, dikush me gjumo, dikush me vetëm me agjerim, dikush me të gjitha ibadetet, kryesisht na jemi vet deklaruar pa kur gjon muslim. Po dialog, pa problem. Dëgjoj. Dialog shumë mes vetë kështu edhe me ndërhyjje. Kur ta kryj unë, ja, thash apo edhe me ndërhyjje. Unë kryjta. Sem ndërhyj edhe ti më gjallë. Jo, unë nuk kam marrak, unë për hatër që ti je më i vjetër, unë nuk kam të ndërhyj. Jo. Po edhe ti për hatër që unë ku marr në mision, edhe po duim me afru popullatën, na pikën ku po duim me çuë. Me afru popullatën. Jam me bosh, jam fal, pas apo. Unë kam vetë bosh tek pyetja për të çish komo si më kon më ofër në serb. Po. Dëgjom. Dëgjom, në momentin kur një njeri, unë nuk do ta bëja rolin e driblerit këtu, na kisha shumë më përgjigj si ky alom këtë çështje hiç mos më përgjigj, se s'po du më fol për kolektemi. Si ky që nuk deshti më fol për alim. Ja, po domi konkretisht, domi thonë po dalim më konkretisht. Dëgjom, thirr për diçka tjetër. As unë nuk jam thirr, domi thonë për më fol për kolektemi. Unë flas për islamin. Ja. Edhe natyrshmërinë e saj. Gjithsesi. Islami është një fe madhore. Dhe Islami e ka derën e hapur për të gjithë. Për të gjithë e ka derën e hapur. Qofshin ata musliman të Kosovës, sot në Evropë, unë e kom pas fatin me shetit Evropën gjithandej, dhe fatmirësisht kom raportet mira dhe me priftrin të Evropës,
dhe me hoxhallarët e Evropës. Mos ta zhagojmë më shumë. Mos ta zhagojmë më shumë. Dhe sot në Evropë janë të pranuar për gjitha rajoneve të ndryshme, Ukrainë e tjerë, janë musliman 50 milion. Po konkretisht dolmi dera ngelet e hapur për të gjithë, edhe për serbët. Po më kon më mirë në Radovan se sa Pajaziti që s'është shkollë. Çështja kush mundet më qenë më i miri, te Zoti ato vetëm Zoti e di. Domethënë se de hoxha. Bravo, do vidi, ja bravo, po përkatje. Bravo. Po çështjen e Zotit, domethënë se de na shifçeti as Enesi as Adria. Po shifçeti deklarat pun. Ani de çe deklarat çe. Deshapo kopte smasullë ndërmen e kam pa një hoj kombëtar. Tash kena më çu i kem direkt live. Për te kapuçi. Për te kapuçi. Po. Mja e që shodhën e bordë, që ka na delë që këtë kapuq? Fes. E kush e ka pos fesin? Na i mfroshri. Jo, kush e ka pos fesin? Sultanët. Jo, edhe na i mfroshri e ka pos. Po flasë, kush e ka bordë? Edhe pashkë vërë se e ka pos, po. Qëfar në gjyre ka pos? Qëfar e ka pos? Identik, qështu, veç pa të bordën, e bordën a dalon neve që jemi o gjallon. Po, dhe ma onë, kjo është simbolik e përqisa. Jo, e ka pos edhe me Prizren. E ka pos edhe me Prizren. Po flasë për simbolik. Ata ndjek me pro qëto, pikrish, dhe shta me ndalu e ka ma të uxën. E ka pos Muhamedi, që ka kriju e fin islame. E ka pos të ti ka kriju Muhamedi fin islame. Feja islame është ardhur nga Zoti. Mirë, okay, ardhur nga Zoti, po është prisi që është gjithë njerëzimin. Ai është pejgamberi i Allahut, njëjtë sikur qysh është Isa alayhiselam, Musa alayhiselam dhe gjithë pejgamberët. Ai ka mbajtur profetin, po thotë. Profeti ka mbajtur çallmën të cilën e kanë pasur vetë arabët. Kush e ka shkatërruar qytetërimin e profetit, po? Kërkush nuk e ka shkatërruar qytetërimin. Osmanlin. S'ka pas qytetërim profetit. Ai ka ndërtuar qytetërimin që ka ndërtuar ka shkatërruar Osmanlin. Basa Pajazit. Po. Neve na do të si blitz pyetje. Po, patjetër. Sot neve nëse shojmë prej kohës pejgamberit alayhiselam deri më sot. Ymer prezeni kush e ka vrarë? Prej pejgamberit alayhiselam deri më sot, se tash po mbosh pyetje edhe nuk po di cilës më të përgjigj. Prej kohës pejgamberit alayhiselam deri sot. Dhe deri sot qytetërimi ose ardhja vet pejgamberit alayhiselam që është pejgamber për gjithë njerëzimin, sot nuk është feja dytë në botë më e madhe. Me 2.2 miliard njerëz që e besojnë, një tretë e botës janë ata të cilët e besojnë ato të cilët i ka zbrit Muhamedi alayhiselatu wassalam. Dhe kjo nuk ka mu shkatru, jo për meje. Këto kanë tentu me shkatru, se unë e dëgjova edhe një të kërë, vetëm apo në allo. Vetëm, amo, dëgjom, une një sen për të thomë, nuk e, edhe një lafe një ta, që thanë që pse po ndreqën gjamia pa kritere, një ta në televizion dikun, shumë në përveshë. Për deshta me kalu të qatë, të tema e fatë, djetë, për du me ndërprej se e kem hoxën, ne ka dërgu një video, për kështë... Am lejon vetëm që ato më ndërri përgjitë të hoxën. Për ta më leju, ty e du të me leju ato, kalu të ma vunë, kalu të të gjamia, ta ndjek me është, kalu të albune, ka qutë një video. Me emrin e Zotit fuqiplot, të gjitha falënderimet dhe adhurimet i takojnë Zotit tonë gjithësisë, atë e falenderojmë dhe prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Paqja, bekimet dhe mëshira e Zotit qofë mbi të gjithë të dërguarit, të cilët paten si mision tua përsjellin njerëzve fjalën e Zotit. Një përshëndetje e veçantë dhe një falënderim i përzemërt për ty i nderuar Sadri Imeri dhe kuqshia Show për ftesën tuaj që më mundsua të jem pjesë e këtij emisioni. Po ashtu përshëndes me zemër dhe hoxhën e nderuar Neslimani, i cili është prezent në emision. Kohët e fundit, shqiptarët janë përballur me lajmin e kopshëm të formimit të shoqatës anti-islame. Pretendimi i disa pensionistëve të përvuajtur nga turpi për të shprehur hapta zimonizmin në mesin e popullit, sot para se të vdes.